Me i dirama në kryet i qeveris, abuzimin me parat publike të shqiptarve nuk ka të sosur. Gjithë shka është për klientët, por asgjë, për qytetarët. Inceneratorët janë modeli më korruptivi kësa i qeveria. Janë shëmbulli, qartë, se si atë punojnë për të bushu gjepat e tyre dhe të disa klientve, mi që shokë, me të cilët ata bashkarisht pasurohen. Qeveria i ka paguar vetës dhe bandës të tyre të inceneratorit të fjerit, 500.000 euro vetëm ditën e djeshme, janë gjusë milion euro për një grush njerëzish, ndërko që për qytetarët nuk ka asë një ndim të dhën nga arka e shtetit. Për vetëm marim 500.000 euro me një dorë të vetme, ndërko që qytetarëve në ditën më të keqe, gjatë muajve të pandemis, i ka dhën në total vetëm nga 10 euro për frym, dhe nuk ka ndërmënd të japin asë edhin që ndarë kështes. Vendimi për të vazhduar page, pagesat me miliona euro për incinerator që nuk egzistojnë, ës Deri tani, deri më sot që po flasim, për inceneratorët e Elbasanit, të dhe tiranës, janë paguar në, në total 9.1 milion euro nga paratona, tona, parat e taksa paguzit shqiptarë. Dhe qëfar për përfitojnë qytetarët? Thjesht a zjo. E gjithë kjo vjedhe dhe abuzim për ndodhë kër ekonomia është realisht në recesionin më të madhë të 30 viteve të fundit, kur të ardhurat në arkën e shtetit janë në pikun e tyre më të ullët dhe kur borgjë publik vazhdojnë të rritet me ritme të rësish maramënse. Vetëm ditët e ndjeshme, janë 1.568 familje që nuk patën mundësi të majnë atë pagesë minimaliste për 20.000 legës të reja, pasi parat nuk, nuk ishin për ta, por shkuan në gjepat e inceneratorit fjerit, duke e paguar këtët fundit me plot 510.000 euro nga paratuja, paratët taksapaguzi shqiptarë duke i paguar vetës me një dorë gjusë milion euro për inceneratorin që nuk eksiston, qeveria ka marë përfundimish vullën e turpit të kapë kapësh, disa muaj për para e saj. Edi Rama do të mbahet mënd, si kërë e ministri që theu gjdo rekord, si në falimentimin e bizneseve, si në mbyllën e djetra mira vëndeve të punë, si kërë e ministri që ka abuzuar edhe sot, në ditë vështira, miliona, miliona euro dhe pasuri publike, duke rritur taksat e shqiptarve një kosisht. Me Edi Ramën, ka vetëm varfrim. Pra ndaj në duhet të ndryshojmë urgentisht këtë gjëndje, për të dhënë vëndit një qeveri që nuk punon për pasurimin e i grushtit njerëzish, por punon për qytetarët, thjesht dhe qartë.